Eu já vi essa umas coisas muito boas, muito boas. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Të shku në luftën e Hajberit, pejgamberi alayhis salam, me muslimanët në ushtrinë e vet. Në mesin e ushtrisë janë kanë edhe 20 gra. Në mesin e tyne grave është kanë një çikë e vogël. Kur e shef pejgamberi alayhis salam atë çikën e vogël, i thot bim na këtu thot le të vjen me mua. E merr pejgamberi alayhis salam jetën e vet edhe qet pim mbrapa me u thu bashkë me pejgamberin alayhis salam. Tash mas i kryet lufta Hajberit që fitojnë musliman të u këthy pasurien e luftës që e kanë marë, pejgamberi alayhis salam i shquë dhe në mesin e ushtarëve, po lyp, po këqyr ku është ajo që i ka vogël. Me thënë qa po lyp, po i dërgjë një Allah, të atë vajzën e vogël që e këmë pas me veti, ka i mishku, pe thirën atë qikën. Po vjena e të pejgamberi alayhis salam, penzer pejgamberi alayhis salam, si në formë një zingjiri qafës, mi thëtë pejgamberi alayhis salam, këta po këmë qef me të avanë dhëratë. Edhe ajo po do me marr me ngjit, i thotë pejgamberi sa më jo, thotë do ta po kom qef me ta ngjit unë në qafë. Edhe janë gjet pejgamberi sa më qafë, si ti ke zvogël zinxhirin. Edhe kjo thotë Elena amanet thotë që edhe kur des me mshti në dhëj me to, që kur dal nisër para pejgamberit sa më thonë i dërgumi Allahut apo mon me anun e kush jam ditën e gjykimit. Rast tjetër po ashtu me fëmijët pejgamberi sa më sa është kanë i mëshëshëm dhe i afërt, është kon një fëmijë i cili ka pasur në Umejr. Ky fëmija u kon marakim me lut me pluma. E ka pasur një pllumb, edhe pe tu kalu rrugës pejgamberi sa peshat Umejrin tu lut me një pllumb. Edhe pi afrohet pejgamberi sa pi aleva kon kryta pi thot o Umejr, thot çu shekojmë në pllumi, po to i dërgum i Zotit skuajmë. E ta bën me anxhiton e amrin. Shako, ako, ndek në cima të madhe se më anxhit pejgamberi sa amrin këtij pllumit. Thot po i dërgum i Allahut. Edhe janë gjetë pejgamberi sa më thëtë masit i këtë jamin Omer, këti për janë gjithim nuk e i. Edhe hecë pejgamberi sa më. Sa herë ka po Omeri nuk dhe pejgamberi sa më i ka dhonë selam, selam aleikum o Omer, qësh është nuk e i? Gjithë mërë, sa herë ka po pejgamberi sa më pa e dhonë një përshëndetje dhe me vetë qësh e ka plumin në amën se kalon. Një ditë, pejgamberi sa më tu hecë në rrugë të Medinës, peshe Omeri një shule dhe kojke. Pja frot pejgamberi sa më gatë, pi thëtë Omer, qka u bo, dhe të i dërgumi Allahot. Më ka cof, më ka dek plumi. Subhanallah, pejgamberi sa më ullet edhe rrin me të, një kohët gatë, shokë të e presin pejgamberin, këtë po rrin me të, pe ledhatën edhe pijep, durim pijep sabër, për mja letu dhimëtën që i ka shku shokë vetë këti Omerit. Inshallah, Zotë edhe neve na i bënd të mundur që me pas rahmet, me pas mshirë, me kanë të ofërt, me fmit, ashtu që është kanë pejgamberi a i sëram, me ta, inshallah, Allah na i bënd të mundur që mu taku me pejgamberi a i sëram, gjennet, wassalamu alaikum, rahmatullahi wa barakatuh. Tamam, bir şey yok. Peki, direkt görünmüyor.